Të nderuar shikues, do flasim për një temë shumë interesante për rolin e teknologjisë në përkatësimin e shikimit të fëmijëve, duke pas parasysh telefonat, iPadet dhe gjitha ato që po na shoqërojnë në jetën tonë. Për këtë arsye në studio kemi nderin dhe kënaqësinë që ta kemi doktorin Bujar Rizvanolli, i cili është oftalmolog, gjithashtu edhe Visar Sadigun, i cili është psikolog. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Është nësimi që me juve sot. Faleminderit, kënaqësia është e jona. Doktor, po filloj me juve. Ju jeni oftalmolog, me përvojë besoj shumë që ndoshta vit mas viti, duke i pa këto telefonet e rinë dhe gjithçka, mundesh me sjell kështu një perspektivë pak më ndryshe të asaj se çysh ka ndikuar. Po kisha dashur me fillu bisedën çysh është gjendja momentale në këtë drejtim edhe sa dëmtohen syt realisht të fëmijët, po do flasim pastaj edhe për gjeneratat tona normal. Përdorimi i telefonëve në jetën e përditshme tash është bo shumë më masovikisht të rritë e përdorim edhe na përdorim gjithë, po të fëmijët sidomos në aspektin e zhvillimit të qendrës të pamunit, kem raste kur ka benefite, po në këto raste më shumë është problematika që po përdoren për lojna, për shohin gjithçka, përcjellin gjithçka janë në një mënyrë ajo ka dhe aspekte pozitive se janë më update me jetën e përditshme me krejt, po nëse përdorimi është me kohëzgjatje më të madhe, atëherë ndikon edhe në spazëm të akomodimit, edhe pastaj ka probleme me shiqim larg, po s'po mundemi ndalë. Po besoj që do flasim për mekanizma masni, të paktën ç'është duhet me imbrojt, po kisha dashur me unal te psikologu sa ndikon në aspektin tjetër, se gjithmonë ndoshta jo vetëm dëmtimi i syrit mund të jetë pjesa më problematike këtu, sa po është pjesa e tepruar e përdorimit të tyre. Në fakt gjithmonë priremi të flasim për efektet negative të telefonit, dhe unë mendoj që këtu duhet me bëhet kualiteti kundër kuantitetit. Shpeshherë na shohim që fëmijët rrinë telefon pak më gjatë dhe ne mundohemi që të mos e ndalim plotësisht, sepse sigurisht përmes telefonit janë edhe disa funksione ose benefite të cilat mund të nxiten. Rezonimi analogjik, që është gjykimi mendor, pastaj orientimi hapësinor përmes lojrave të ndryshme të cilat kur përdoren në kohë të caktuar dhe krahas moshës kronologjike, që është në përputhje është okay. Mirë, por çka po ndodh kur fëmijët po luajnë loja që po rrinë kohë më të gjata dhe pastaj telefoni po bëhet një farë lloj shprehje, po shfaqet një problem që ka të bëjë me uljen e mekanizmave të vëmendjes, që do të thotë procesimi shpesht, vizual, vazhdimisht truri duke munduar me përpunu informacionin, ekspozimin në ngjyra të ndryshme, tinguj të fortë të tjera, pastaj po na mimikron një gjendje të cilën ne e njohim emrin ADHD, që është çrregullimi i mungesës së vëmendjes dhe hiperaktivitetit. Tani prindërit po kanë shqetësime që po bjen pastaj interesimi edhe për shkollë, rezultatet janë më të dobta, ndoshta fëmiu po përpiqet me mësu, po nuk po ka arritshmëri të mjaftueshme, e kjo vjen si pasojë e dëmtimit të mekanizmave të vëmendjes për shkak të ekspozimit afatgjatë ndaj screen time. Tash prindërit po arrin me bë këtë diferencim se screen time do të thonë edhe telefoni, edhe televizioni, edhe tableti, edhe luajturit me sanje e të tjera. Gjithmonë po atribuohet vetëm telefoni si kohë e veçantë. Jo, do thotë po flasim për ekspozimin e vazhdueshëm ndaj gjitha këtyre materialeve ose pajisjeve të cilat fëmiu ekspozohet gjatë 24 orëve. Doktor, cilat janë përvojat e juaja më mëdha tash kohëve të fundit ballavaçim me fëmijët, dhe cilat janë problematikat më reale shëndetësore që po ndodhin sot fëmijëve? Edhe gjeneratave të reja përgjithësi. Po që kjo përdorimi i teprum në një mënyrë, mundem me thonë që edhe vetë prindrit në një mënyrë kanë faj, se vetja ofron për me loni një angazhim të vetin aty, po përdorimi kryesor mas vështirit që është mbrëmje në dhomë të ertë, rinë me telefon dhe ezun, do më thonë ajo qendrat pamunit fokusohet gjithmonë në qata, edhe është direkt ngarkes për qendrat pamunit. Po deri diku është e pamundur me i
me eliminu ato, po kemi raste kur, raste të ralla, normal, kur kemi ambliopi të synit, kur një sy është dembel, dhe më thonë është të thuja i pa zhvillu malo, në ato raste edhe na vete preferojmë përdorimin e telefonit, për shkak se një sy mbyllet, syni aktiv mbyllet, i cili është ma i zhvillum, edhe fusim përdorim synin i cili është ma i stimulimi. Po, dhe më thonë, ne thëmë nëse nuk po mundet pa telefon, bilen që atë kohë kur e mbyll synin tjetër, le ta përdor sa i përket normal, gjatë ditës po folim për mramje, kurse si. Kemi raste kur edhe vete preferojmë, po jo mu të pru, normal. Po mirë, në aspektin, po e them kështu si doktor dhe si oftalmolog, e dëmton shumë kjo pjesa shembull shumë i ri me pas kështu shumë shikim në kuptimin që mas ne ma vonë. Të flasim për përdorimin e syzeve, po mund të ketë kështu pasoja më mëdhaja më vonë. Përdorimi tepër. Po, të na shumë prindër pyesin, a për shkak si përin telefon ju ka bo dioptria, nuk është ajo. Po. Nuk është. Dioptria është aspekti madhësisë synit dhe ka dioptri të ndryshme me lindje, me krejt. Po, si do qoftë, qendrën e të pamunit nuk e dëmton qaq shumë, vetëm krijon spazm të akomodimit. Spazmi i akomodimit është trupi ciliar i cili akomodon që rrit fokusin për larg dhe për afër, edhe pastaj kur çon shiqimin larg nuk sheh. Për ato kur vinë të na në kontroll shumicën e rasteve i pyes a ka ndajtur në telefon, se nëse ka kozgjatje që i ka përdor telefonin, atëherë larg nuk sheh dhe na bjen përqindja e pamunit. Vetëm krijohet çaj spazmi i akomodimit. Visar, si ta menaxhojmë këtë? Është kohë e cila themi është kohë e teknologjisë edhe ndoshta padashtë përmendi doktori që një faje kanë prindërit, po edhe prindërit nuk mujnë ndoshta 24 orë me ju ndajt gati fëmijëve në mbikëqyr, pasi që gjithçka sot që po shohim touchscreen edhe është e pamundshme faktikisht me ju ndaj. Realisht unë mendoj që është e mundshme nëse eventualisht na shohim që ose kuptojmë që prindi është arketipi kryesor i zhvillimit të fëmijës dhe është modeli primar ndaj të cilit fëmiu ekspozohet. Tash na po presim mos me na ndajt fëmijët në telefon përderisa na gjithkohës jemi në telefon, domethënë në shtëpi. Konkretisht po ndodh një modelim klasik i sjelljes. Në momentin kur prindja përdor çdo kohë kualitative me ndërveprim me fëmijën, sepse ka alternativa të tjera të cilat na mundami përdor, atëherë na shohim që fëmijët i largojnë interesat për me u ekspozuar në screen time, ose konkretisht të telefonit dhe lojës së tabletit. Na po vrem që problemin më të madh nuk po e kemi te fëmijët e grup moshave të shkollës fillore, po ekspozimi po fillon prej moshës 0 deri në 3, domethënë atëherë kur ndodh ose zhvillohet arkitektura e trurit, që më vonë do ta përcjell fëmijën në të gjitha aspektet e tjera. E në këto rrethana, kur fëmiu po fillon dhe po i përdor telefonin, po shohim dëmtime të cilat po prekin nivelin e komunikimit, ndërveprimin social dhe fëmijët po zhvendosen më tepër në mënyrën e zhvillimit socializimit virtual se sa socializimit të drejt për drejt konkret. Prandaj kur të vjen vera dhe ne dalim në balkon, na shohim gjithë lagjen e zbrazët, sepse fëmijët tash janë duke zhvilluar një model tjetër të ndërveprimit me njëri tjetrin. E kjo vjen për faktin që na e kemi krijuar këtë mundësi si prindër, ndoshta si familjar e të tjera. Ka shumë mundësi të cilat i përdorim për me ndal, një prej tyre është edhe aktivitetet ekstrakurrikulare të cilat mundna me i përdor, edhe pjesa tjetër është limitimi në kohë. Tash shpeshherë prindërit pyesin po sa është mjaftueshëm me ne. Prej 0 deri në 3 vjet fëmiu po as një minutë telefonin. Domethënë nga mosha 3 kur ke filluar me komuniku deri në moshën 5, mundna me po 14 minuta të ndarë. Ne jemi pa dhe besoj kështu prind cilët ndoshta për mos me qajt fëmijë, ja japin po kjo është telefon edhe është se na po përforcojmë vajin, domethënë mas një reagimi të pakëndshëm na po japim telefonin dhe fëmiu gjithmonë do ta rrisë të reagim për marrë është problemi. Doktor, të paktën gjenerata ndoshta ma e vjetër përpara ka pas kështu ndoshta një lloj dyshimi ndaj syzeve. Flasim tash për syze në kuptimin që kur ka qenë dikush në klasë, ndoshta edhe u bullizu për të drejtën ndonjëherë për syze, ka ndryshuar ky lloj tash e kam fjalën sot shohim shumë fëmijë me drejtë që kanë syzet që ju faktikisht i rekomandoni, edhe sa janë zgjidhje syzet sot. Fatkeqësisht edhe sot në ditën e sodit kem raste kur prindrit nuk dojnë me pranu faktin që fëmija vetë ka syza.
Ende ka rastet bullizimi? Bile kem raste kur thot, a me të vërtet duhet mi bajta, a bën një kohë gjatë ditës, jo tërë ditën. Jo gjatë gjithë kohës. Po, përkundrazi, duke nis nga fakti që shumica e trinjve, edhe përpara ka pas, po nuk janë kontrollu, edhe kur kush nuk din sa sakt kanë pas nevojë për syze, po s'janë bajt, ende kem raste kur reagojnë, ose kom raste kur prindi ose nana, sidomos i thot, ka herë pi thëmë, heki bre, le të pushojnë sytë, unë mi thëmë, faktikisht këti i pushojnë sytë me syza, jo pa syza. Po mentaliteti është ende i nivelit që mos me baj. Syza jo në gjendje me duru gjeshka, por tash është edhe atraktive kjo heqja laserike e dioptris, ku njerëzit edhe nuk janë të informuar sakt çka bojmë na me heqje laserike dioptris, mendojnë që mos t'i banë syzat një kohë, ma vonja eki me laser. Po na me laser nuk mundem me rrit pamjen, po vetëm mundem me hek dioptrin. Do me thonë, nëse syni është dembel, nuk është i zhvilluar në moshën e caktuar, atëherë na s'kem çka bojmë. Pasojat janë më gjata. Pasojat janë më gjata, do me thonë, nuk ka zgjidhje, nuk është laseri zgjidhje. Thjerëzat janë kështu si pjesë të zgjidhjes, shembull kompare, pse me thonë drejtën ka edhe raste ku nganjëherë ato thjerëzat dikush i përdor edhe thjesht për me u dok bukur, tash ato disa janë me ngjyra, po ideja është që janë zgjidhje. Thjerëzat janë zgjidhje, faktikisht njëjtin funksion e kryen gati si syza, po për thjerëzat duhet me qenë shumë pedant. Do me thonë, kemi thjerëza mujore, ka thjerëza ditore, duhet me qenë pedant në aspektin e pastërtisë, se ato vendosen çdo mëngjes edhe çdo mbrëmje duhet mu hek, nuk preferohet mbi 8 orë, që këto që janë ditore, këto që janë mujore mundet mi mbajt edhe një muj, po deri në moshën 17 vjeçare zakonisht nuk i preferojmë. Për shkak se edhe zhvillimi i syrit vazhdon ende, edhe fëmiu nuk është aq i përgjithshëm që mos me flajt me to ose mi hek me rregull, mi qit me rregull, po i preferojmë në mosha ma të reja, vetëm nëse janë sportist aktiv, që nuk munden me përshaun futbol ose basket me lujt me syza, atër i preferojmë në mosha ma të shma, para moshën 17 vjeçare, zakonisht nuk i preferojmë. Visar, si menaxhohet kjo pjesa e përmendëm shembull të syze që sot fatkeqësisht ende ka kështu dyshime për syze ose fëmijët ndonjëherë edhe bullizohen për shkak të përdorimit. Duhet me punu më shumë me fëmijë, duhet me punu me prindërit e tyre, që është diçka proces normal, dikush ka nevojë, po përmendje doktori që edhe sot janë këto të lashe. Të lashet e bullizmit kanë qenë gjithmonë. Mirë, po realisht me kalimin e kohës dhe me ngritjen e vetëdijes kolektive dhe me të njohjen e syzës si objekti i cili kontribon shëndetit, vizet, do të thonë pomërit, aktualisht fëmijët nuk po bullizojnë me syze ashtu kanë bullizuar përpara. Dhe ase ata janë desensitizuar ndaj fenomenit. Do të thonë tash kemi shumë fëmijë me syze, kemi shumë të pranueshëm si fenomen në mesin tonë, dhe si rrethoj nuk e kemi më këtë çështje e bullizmit sa mujë me i po apo jo. Problemin e kemi tek dyshimet e prindërve, të cilët janë në atë mekanizmin e mohimit, sepse nuk dojnë me pranu që fëmijët tash duhet me pas syze, sepse shohin sikur një lloj defekti në zhvillimin e tyre. Handicap, pikërisht, edhe realisht kjo nuk qëndron kështu. Po në momentin kur na po shohim që fëmiu po i bart syze dhe fëmiu po ndryshon kuptimin e ndërveprimit, po rritet rezultati, domethënë këto ankesat jo kogdhembja, jo këto nuk janë më prezente, atëherë prindi po i inkurajohet për me ndihmu fëmiun për me vazhdu më tutje. Tash çdo fillim është i vështirë dhe fëmijët kur t'i bajnë syze vret që niveli i ndërveprimit social bjen. Sepse tash ai është duke vëzhguar me opinionin të tjerëve ose çasjen që të tjerë kanë me pas ndaj fëmijës që ka syze. Dhe këtu ka një studim shumë interesant që thotë fëmijët që bartin syze janë më të prirur të socializohen me fëmijë të tjerë që bartin syze. Që do thotë pavetëdijshëm ata lidhen me njëri tjetrin për të bërë shkëmbimin e përvojave që të ndjehen të pranuar më tepër si grup se sa si individ. Dhe kjo tani po bëhet shumë e mundur nëpër shkolla, të cilat po punojnë për me inkuadruar edhe fëmijët të cilët jo vetëm me syze, po kanë edhe vështirësi të tjera në kuptimin e zhvillimit. Doktor, ka ecë mjekësia në Lamin ku ju veproni edhe ushtroni këtë detyrë me shumë zell, ka përparime, shembull me laser, me gjëra të reja që faktikisht mjekësia i ka sjellë. Fatmirësisht në treva tona ka ecë mjekësia për sa i përket oftalmologjisë, mund të them edhe në nivele, siç është edhe në nivele botërore, njëjtë.
normal, kena ndonjë mungesë, diçka, po në përgjithësi janë të korrigjueshme, janë të menaxhueshme, kemi raste të ndryshme, për shembull, të sëmundjeve të cilat duhet mu marrë me ta shumë më herët, për shembull të kataraktat apo pëlhura që i thot populli të lindurit, domethënë kemi kataraktat lindjes, e ato duhet mu marrë sa më shpejt me i operu për shkak se mbet mbas zhvillimi i qendrës pamënit të synit. Pastaj përdorimi i syzave, mbyllja e synit, ushtrimet, kemi ushtrimet konvergjencës për mi zhvillu muskujt e këto, po fatmirësisht në treva tona për momentin kryen shumë intervenime, trajtime, krejt, kështu që nuk kem kur gjo mungesë, në faktikisht është si në shumë, ju doktorët e shprehni shumë herët, thuni që më mirë është me ardhë herët, se sa më ardhë vonë. Blenkja dhe për synin që se cili problem të zgjidhet ma herë në kuptimin që para ndalohet. Nëse të një fëmijë nuk vren prindin ndonjë ndryshim të ikjes syrit, kontrolla e parë, përveç ato të posalindurit që këshyret çfarë gjendje është syni në përgjithësi, kontrolla e parë është të preferueshme moshën 3 vjeçare, nëse nuk ka ndonjë devijim. Nëse ka devijim, ajo është një shaj i cili e detyron prindin, edhe fatmirësisht që është çaj i shaj, e detyron prindin me anë vizit, edhe na mundë me vrejt a ka ndonjë dozë dioptrisë ajo, nëse jepet dioptria me kohë, atëherë shumë është e menaxhueshme, domethënë zhvillimi i pamënit syrit. Kështu që nëse vijet me kohë, kemi raste shumë ku fëmiu vjen vizitë normale, bjen prindi, që e ka sugjeruar mësuesja. Po thotë unë e kom vrejt që nuk sheh në tabele, ose e kom qitë bankën në fundit nuk sheh. Kështu që ata na luajnë rol shumë. Shumica rasteve të ka rol edhe punëtor të arsimit. Shumë, të na luajnë rol shumë. Se disa herë unë e kom cek edhe në emisione kur kem qenë prezent, është mirë mu apelu faktikisht mu bo detyrimisht në pranim në parashkollor mu bo shiqimi sistematik i fëmijëve që në atë moshë me nxorë. Nuk ndodh kjo doktor sot teknik? Nuk është e detyrueshme veç nëse prindi dën. Për shembull, parashkollori duhet me pas me një shiqim sistematik me pranu fëmin. E kur kish detyru shteti që ato me bëha, atëre është në atë kohë me nxorë fëmijën që nuk sheh shumë ma lehtë. Shumë ma lehtë. Në fushën tonë ne kemi disa probleme komorbiditare, domethënë kur ndodhin dy njëkohësisht, kur duhet me bashkëpru për shembull me oftalmologun. Ka raste kur fëmijët kanë vështirësi të ankthit, të cilat karakterizohen me ndryshime somatike, për shembull trupore, më duket sikur nuk po shoh, diçka nuk është në rregull me mua, më kanë ndryshuar fusha vizive, gjërat më duken kështu ose diçka tjetër, dhe kjo si duket kanë karakter permanent, domethënë po zgjatet më tepër, atëherë ne gjithmonë jemi të obliguar që të përjashtojmë të gjitha ndryshimet fiziologjike. Në këtë rast bëhet edhe referimi për me marrë dhe ekspertizën ose mendimin e oftalmologut për me pa se si jemi në aspektin e shëndetit të syve. Po domethënë në këtë fushë ka një bashkëpunim që duhet me realizu jo vetëm me oftalmologun, po edhe me fushat e tjera, mirë, po gjithmonë referimin e kemi nga mësimdhënësi si porta e parë që identifikon sjelljen dhe zhvillimin e fëmijës, përveç prindit që është brenda ambientit të shtëpisë. Mirë, jemi fare kërin të fund, besoj një pyetje për të dy, ose një konkluzion, ose një rekomandim gjithë atyre prindve që po na shohin, edhe përmendet që ndoshta edhe institucionet bëjnë më shumë kuptimin që të bëhet ai shiqimi në fillim që, siç tha dhe doktori dhe ju, që të eliminohen problemet më herët. E thatë që me moshën 3 vjeçare do duhej që të ishte kontrolla e parë. Po, nëse është çdo sa në rregull, që nuk e vren prindi, domethënë ikje e syrit apo diçka, ose kemi raste kur fëmia rrëzohet, nuk mundet me ecë, merrthu, domethënë nuk i sheh. Ajo është një fillestare, një vizitë e arsyeshme. Unë duhet me ju kujtu të gjithëve prindërve që fëmijëria është një periudhë tranzicioni që ja ndodh vetëm një herë në jetë, andaj ta shfrytëzojnë këtë kohë sa më shumë me fëmijën e tyre, sepse një ditë kjo kohë do t'ju mungojë atyre shumë. Mirë, unë ju falenderoj shumë për kohën, falenderoj shumë që ishit sot në emision, edhe po shpresoj të shihemi përsëri me lajme të mira dhe në avancimin e mjekësisë normalisht. Faleminderit. Faleminderit, është tek kënaqësi.